Në një rast të rallë, deputetët e Parlamentit të Kosovës dhe ata të Serbisë diskutuan sot në Prishtinë procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes të dyja palëve. Në një tryezë organizuar nga Këshilli për Qeverisje Gjithëpërfshirëse, ndonse me qëndrime të kundërta për sa i përket statusit të Kosovës, deputetët thanë se bisedimet mes kryeministrave në procesin e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian nuk janë të mjaftueshme për tejkalimin e dallimeve të thella mes dy palëve. Nga Prishtina njofton, korespondenti ynë Leonat Çeho. Deputet të Parlamentit të Kosovës dhe ati të Serbisë thanë se normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve nuk mund të ndodhë vetëm nëpërmjet procesit të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, por edhe me angazhimin e të gjitha sferave politike e publike. Por të dyja palët edhe sot u shfaqen me qëndrime këtë ndryshme rreth statusit politik të Kosovës në një tryezë në Prishtinë të organizuar nga Këshilli për Qeverisje Gjithëpërfshirëse. Kristina Marti, ambasadore e Zvicrës, tha se parlamentarët mund të luajnë rol thelbësor për krijimin e mjedisit për zhvillimin e procesit të bisedimeve dhe normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Only through normalization of relations is there hope for stability. Vetëm me normalizimin e marrëdhënieve mund të ketë shpresë për qëndrueshmëri, paqe dhe zhvillim socioekonomik. Këto nuk janë vetëm fjalë të mira, por kushte që qytetarët e Kosovës dhe Serbisë të kenë jetë dhe mundësi më të mira. Ajo tha se gjendja serbëve në verën e Kosovës varet në veçanti nga bisedimet dhe procesi i normalizimit të marrëdhënieve. Deputeti Sadri Ferati tha se e mira bisedimeve është që ato po zhvillohen hapur dhe zëri i deputetëve është i rëndësishëm për të ndihmuar procesin. Do të kishim qenë kënaqur sikur sot të diskutonin për implementimin e plot të asaj që është realizuar deri tani. Na kujtohet që kur e kemi kuptuar rezultatin e dialogut, qita palët kanë qenë të pakënaqur. Mesin atyne që ka pas vërejtje, kanë qenë edhe unë personalisht. Mirë pa e nuk e zavendëson të domosdoshmërinë e implementimit të rezultateve të dialogut që është arritë deri tani. Deputeti Ilir Deda nga Lëvizja Vetëvendosje tha se është në favor të paqes e qëndrueshmërisë në Kosovë dhe për të kthyer një faqe të re. I am for mutual recognition of statehood of Kosovo and Serbia. Jam në favor të njohjes së ndërsjellë të shtetësisë së Kosovës dhe Serbisë, por nuk e mbështes procesin e Brukselit, sepse sipas tij ai është një proces i keq që nuk ndihmon forcimin e paqes dhe qëndrueshmërisë në Ballkanin Perëndimor, nuk i normalizon marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, tha ai, duke nxitur mospajtimin e deputetit nga Serbia Dejan Radenković, i cili tha se bisedimet synojnë shkrirjen e marrëdhënieve ndërmjet njerëzve dhe që të përmirësojnë situatën e përgjithshme. Mos të ngrisim tensionet, por të diskutojmë për armërinë, për qëndrueshmërinë në rajon dhe jetën më të mirë të qytetarëve, tha ai, duke nënvizuar se takimi sotëm nuk ka ndonjë ngjyrim historik. Ndërkaq Janko Veselinović tha se takimet e parlamentarëve mund të jenë një shtysë jo vetëm për procesin e bisedimeve, por edhe për shtendosjen e marrëdhënieve ndërmjet qytetarëve të dyja palëve. Mendoj se nuk duhet të mbyllim dyert e të presim zgjidhjen e marrëdhënieve përfundimtare ndërmjet Prishtinës dhe Serbisë, por të bëjmë atë që mund të bëjmë në këtë kohë dhe takimet e tilla janë shumë të rëndësishme, tha ai. Në prill të vitit të kaluar, Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre, që është kusht për të dyja palët në përpjekjet për integrimin në Bashkimin Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.